Ka përfunduar në Mini festivali më i madh i birës në botë, Oktoberfest, ku morën pjesë 6.7 milion vizitor. Festivali dyavor pritet me shumë dëshirë në Gjermani, por edhe nga turistë nga e gjithë bota, të cilët kanë dëshirë të konsumojnë një gotë birë, sidomos gota tipike të kësaj feste, ato një litërshe. Njerëz të shumtë shijojnë atmosferën e krijuar gjatë këtyre ditëve, duke kërcyer e kënduar dhe duke konsumuar ushqimin specifik që shoqëron birën. Megjithatë, shifrat zyrtare të publikuara nga qyteti i Muniut tregojnë se shitjet e birës ran këtë vit në rreth 7 milion gota një litërshe, nga 7.2 milion të tilla të shitura vitin e kaluar. Gotat e rënda të qelçit janë aq të preferuara për vizitorët sa këtë vit. 98.000 prej tyre u morën me vete nga njerëzit si kujtim nga festa, por duke i nxjerr pa leje nga tendat e birës. Në vitin 2023, 115.000 gota qelçi gjithsej iu kthyen pronarëve të tyre, prodhuesve të birës, tregojnë shifrat zyrtare. Organizatori i Oktoberfest, Clemens Baumgartner, i përshkroi ditët e festivalit si të paqta, të mrekullueshme dhe të sigurta. Ishte një Oktoberfest paqësor dhe i bukur. Koncepti i sigurisë ishte i përsosur. Diskutimet e ndryshme rreth një sulmi me thikë në gusht 2024 kontribuan që njerëzit të ishin më vigjilent, jo vetëm për veten, por edhe për të tjerët. Policia theksoi se shkalla e krimit gjatë dy javëve të festës së zhurmshme të këtij viti ra me 25.8%. Dita e fundit e festës dyavore në kryeqytetin bavarez në Gjermani u shënua nga përshëndetja tradicionale me armë pranë statujës Bavaria, ku qindra spektatorë shijuan spektaklin. Sipas qytetit të Muniut, fillimi i Oktoberfestit u caktua në shtator në vitin 1872 për të shfrytëzuar motin e vonë të verës.